Dalim tani në një tjetër lidhje me kolegun Sokol Dema, përsa i përket edhe pistave të hetimit të policisë, por dhe instancave të tjera të prokurorisë për ngjarjen e rënd ku mbrëmjen e djeshme pranë zonës së Xhamblikut u ekzekutua një 27 vjeçar i cili ishte djali i ish gjyqtarit Fran Prendi. Sokol, përshëndetje edhe njëherë. Jashtrin hetimet apo pistat e policisë edhe në karrierën e babait të viktimës i cili ka qenë pra ka dhënë vendime edhe për emra të njohur tashmë që janë përplasur me drejtësinë. Ka qenë gjyqtar, por disa kohë edhe në GKK. Sigurisht që ekziston si pista apo si një ndër hetimet që po ndiqet nga ana e policisë së Tiranës, megjithatë nuk është kryesore. Duke patur parasysh se 27 vjeçari ka qenë një personazh që njihej drejt diku si konfliktual dhe ka patur edhe probleme më herët, qoftë me drejtësinë, por qoftë edhe me individ të caktuar, sigurisht që kjo është hapësira kryesore ku grupi hetimor, pra i ngritur pranë drejtorisë vendore të policisë së Tiranës, po punon për të shkuar drejt gjetjes së ndonjë detaji për të shkuar drejt zbardhjes përfundimtare. Por patjetër që nuk përjashtohet si mundësi edhe pista e punës pra të teatrit që ka kryer deri në vitin 2020 si gjyqtar në disa gjykata të ndryshme, përfshirë këtu edhe gjykatën e posaçme pra së fundmi. Megjithatë, kur tashmë kanë kaluar relativisht disa orë pra nga ngjarja, akoma grupi hetimor nuk ka detaje konkrete për të shkuar dhe për të kuptuar se kush janë pra autorët e vërtet. Në këto orë të para, sigurisht që përqendrimi kryesor ka qenë në gjurmimin e pamjeve të kamerave të sigurisë. Patjetër që një interes më të lartë për hetuesit kanë pamjet e kamerave sidomos për para se ngjarja të ndodhte, sigurisht për persona të dyshuar, për ndonjë automjet i cili mund ta ketë ndjekur pra viktimën përpara se të shkonte në lokal apo edhe gjatë ditës, çfarë mund të shërbente grupit hetimor për shkuar drejt një gjurmimi më të plot pra të gjithë grupit, nëse mund ta themi në këtë formë, të autorëve të ngjarjes. Ne kemi raportuar më herët që janë tre persona që dyshohet pra se mund të kenë qenë pjesëmarrës në atentat, përfshirë këtu edhe personin i cili ka qenë pra që dyshohet se mund t'i ketë marrë nga vendi ku është djegur edhe automjeti. Automjeti i autorëve duhet teksuar fakti që ka ardhur pra nga zona e Freskut, nga pjesa dalse në anën tjetër pra të kryeqytetit, ka hyrë në rrugën Gjan Fizekeko dhe më pas është afruar në drejtim të lokalit pra ku ndodhte edhe viktima. Me sa duket, kanë patur një informacion të përkryer pra që ai ndodhe aty dhe po e prisnin për të qelluar. Nuk ja kanë lënë rastësisë, nuk kanë pritur shumë dhe më pas është shfaqur pra nga dera e lokalit dhe ka hyrë në automjet. Aty kanë filluar të qellojnë me të shtëna dhe nuk është se është qelluar shumë, janë rreth 5 apo 6 plumba që janë derdhur në drejtim të automjetit të tij G-klas, duke e lënë fillimisht të plagosur, por që nuk mundi të mbijetoj pasi u dërgua pranë spitalit të traumës me plagë shumë të rënda në pjesën e gjoksit dhe të kokës. Autorët më njëherë më pas janë larguar në drejtim të qendrës, pra për pjesën e poshtme të kryeqytetit dhe pranë një kthese që ndodhet tek rruga e Babit, janë kthyer në anën e djath e majt të tyre, pra për të dalë në zonën e Unazës së Madhe dhe aty sigurisht më pas nga rrotullimi i Shkozës kanë ikur në drejtim të Farkës, ku dhe kanë shkrumbuar automjetin i cili është me targa të Greqisë, por që deri tani akoma nuk është verifikuar numri i shasisë për të parë nëse kemi të bëjmë me automjet të vjedhur, nëse kemi të bëjmë me automjet që sigurisht mund të jetë edhe denoncuar nga personat nëse do të rezultojë si i vjedhur, por përgjithsisht jemi mësuar me një skem të ngjashme, pra kur janë automjetet dhe targa që vjedhin përgjithsisht për të përdorur në atentate të ndryshme. Deri në këtë moment nuk është verifikuar numri i shasisë, por pritet të bëhet mbritur në Tiranë apo edhe një herë në Tiranë. Lutem. Po. Jo, them viktima jetonte jashtë Shqipërisë, kishte mbritur në ditët e fundit në Tiranë apo jetonte këtu prej kohësh? Deri në vitin 2023, kur ka qeni përfshirë pra në një ngjarje tjetër me të shtëna në zonën e Pukës, ka qeni shpallur në kërkim nga ana e policisë.
Prej asaj periudhe deri tani i vonë ai ka jetuar jashtë, pra në një farë forme i është është arratisur pra drejtësisë dhe ishte kthyer të paktën sipas zburimeve vetëm së fundmi, pra nuk di ta them saktësisht në çështje ditësh apo çështje javësh, por ishte në Shqipëri i kthyer së fundmi dhe patjetër mbi ndoshta edhe të rregulluara pra edhe marrëdhëniet me drejtësinë, ndoshta çështjet e tij janë mbyllur apo sigurisht masat e sigurisë mund të jenë lehtësuar pra nga ana e gjykatës së Pukës apo të Shkodrës së fundmi dhe që patjetër nuk është ndjerë i lirë për të ardhur në vendlindje. Por patjetër që vlen të theksohet fakti që hetimet që po vijojnë pra nga ana e grupit hetimor të policisë së Tiranës e shohin këtë ngjarje si një zhvillim të ngjarjeve që mund të kenë qenë edhe më herët. Pra personazhe me të cilat mund të ketë patur problematika dhe si pasojë pra për të ketë çuar deri në këtë ngjarje të rëndë në vetëm pak pas mesnatë në kryeqytet. Faleminderit Sokol Dema, nëse do të ketë të tjera detaje dhe zhvillime, do të rilidhemi sërish. Shkojmë në një tjetër lidhje të drejtë për drejtë.